Miqtë mi, ju them dhe njëherë mirëmëngjes, ja ku po fillojmë si çdo ditë në të njëjtën orë emisionin tonë përditshëm Rreze Dielli. Edhe sot do të jemi në transmetim të drejtë për drejtë së bashku deri në orën 11, pra rreth 3 orë gjysëm do të jemi në shoqërinë e hapësirave dhe të ftuarve tan. Fillimisht duhet t'ju bëjmë di agjendën zyrtare të aktiviteteve të shpallur paraprakisht dhe më pas do të kalojmë në hapësirat dhe të ftuarit, të cilët do t'ju bëjmë di pas pak sekondash. Le të fillojmë me aktivitetin e parë, në fakt në orën 10 të mëngjesit. Pra të mëngjesit të sotëm, brin ministri italian Alfano në Tiranë dhe në orën 10:30 pritet që të ketë një konferencë me homologun e tij, zotin Sajmir Tahiri. Ndërkohë, në orën 10 pritet që kolegji zgjedhor të shprehet për referendumin në lidhje me ndarjen e re territoriale. Në orën 12:30 në sallën e mbledhjeve në Ministrinë e Mjedisit, ministri Lefter Koka do të jetë i pranishëm në certifikimin e ekspertëve dhe audituesve të rinj mjedisor. Në orën 12:30 në Fushprez do të jetë prezent në Tirana Business Park ambasadori gjerman dhe ministri Veliaj në një takim të përbashkët. Ndërkohë që përsa i përket takimit të kryeministrit serb zotit Vučić në Kosovë, ai ka një agjendë e cila fillon me orën 10:30 me prururimin e klinikës ginekologjike në Pasjan deri në orët e vona të drekës, pra deri në orën 14:40, ku do të ketë një takim në Graçanicë me kryetarët e komunave me shumicë serbe. Ndërkohë që nëse kalojmë tek hapësirat tona në Rreze Dielli, si për herë do ta fillojmë me horoskopin me parashikimin e fatit, do të vijojmë më pas me parashikimin e motit, me almanakun dhe me faqet kulturore të shtypit të shkruar. Do t'i lëmë më pas vendin në dur argumentit të ditës për atë temën e nxehtë të ditës, ku sot kemi vendosur që të përqendrohemi tek vendimi i kolegjit zgjedhor që pritet të merret në lidhje me ankimimin e Partisë Socialiste për sa i përket kërkesës për referendum të rreth 129 komunave në territorin ton. Do të presim se si do të ketë vijim kjo çështje dhe do ta diskutojmë pikërisht këtë argument me zotin Kristaj Kume, ish kryetari i Komisionit Qendror Zgjedhor. Ndërkohë, më pas do të kalojmë në momente të tjera, momente të freskëta, do të stërvitemi në këshillat e Malvinës instruktore son dhe do të shohim se si janë paraqitur të gjithë yjet botërore të kinematografisë në tapetin e kuq të ceremonisë së Golden Globe, e cila është mbajtur përpara pak ditësh. Dhe në qoftë se i referohemi hapësirave të të ftuarve, sot do të kemi prezent nga bota e teatrit, aktor, regjisor, Laert Vasilin bashkë me një nga aktorët e pjesës Elektra që po vendoset në teatrin e Durrësit dhe më pas do të jetë në teatrin kombëtar në Tiranë dhe sigurisht do t'i lëmë vendin e duhur edhe hapësirës së mjekut ku sot do t'i japim këshilla mbi dermatologjinë. Mos harrojmë për ditën visat edhe zonja Tefta sot do të gatuajë në kuzhinën tonë, do të jemi bashkë, kështu që na ndiqni në recetat tona. Atëherë sipërherë fillojmë me horoskopin, me parashikimin e fatit dhe më pas vijojmë me hapësira të tjera së bashku. Horoskopi ditës së sotme. Dashi, planeti afër ditës dhe i Mërkurit ju favorizojnë, Saturni dhe Jupiteri janë në një marrëdhënie interesante me njëri tjetrin, duke ditë shumë e fuqishme. Është si të keni një letër shumë të mirë në dorën tuaj, por fiton ai që gjithashtu ka kapacitetin më të mirë. Edhe raportet me të tjerët janë të rëndësishme. Demi, janë ditë interesante për të mësuar diçka në mënyrë graduale. Muajt e fundit të 2014-s ju kanë dhënë probleme me paratë ose me punën, por po përpiqeni t'i rikuperoni. Keni nevojë për më shumë kohë për të mbyllur disa plagë. Binjakët, sot dhe nesër keni një hënë në një aspekt shumë të mirë me afërditën, Mërkurin dhe Jupiterin. Sigurisht që ky është një vit që sjell disa shkurtime. Ata që janë në punë në grup brenda pranverës mund të shkojnë diku tjetër për të punuar. Gaforia, do ndjeni tension të fortë që mund të vijë prej raporteve familjare, kështu që tregoni të matur me prindërit dhe me njerëzit që keni afër. Dy ditë shumë të mira për të folur rreth dashurisë. Nëse keni nisur një misi e cila mund të kthehet në diçka më shumë, kjo diçka do ndodhë brenda muajit nëse ka për të ndodhur. Luani, në fund të këtij muaji do nis për ju një vit i madh. Jupiteri do t'ju sjellë tashmë një ndryshim në punë, në zyre të tjerë. Nuk keni pse të mendoni për situata skandaloze, por dikush prej jush ka përmirësuar edhe sikur vetëm për pak atë çka nga viti i kaluar duket se nuk do të ndryshonte kurrë.
Virgjëresha, sot dhe nesër do të shpenzoni disa para. Saturni ka nisur një tranzit pak polemik, por kjo nuk do të thotë që gjërat nuk shkojnë mirë. Madje 2015 do ju ofrojë Jupiterin në anën tuaj. Ky është viti ku do hiqni dorë nga gjërat që nuk ju shërbejnë dhe marrëdhëniet që nuk ju pëlqejnë. Edhe në ambientin e punës, nëse keni rënë në qetësi për shumë kohë, është e drejtë që tani doni të nxirrni kokën. Peshorja, sot hëna vjen në shenjën tuaj, sot dhe nesër favorizojnë takimet e dashurisë. Një projekt i madh që Peshorja duhet ta kishte përfunduar prej 2 vitesh, më në fund po merr formën e duhur. Është e qartë që kjo gjë varet nga mosha juaj dhe nga vendi ku jetoni. Shpesh ai që jeton në një qendër të vogël ka më pak mundësi për të takuar njerëz në krahasim me atë që jeton në një qytet të madh. Akrepi, në këto ditë dashuria ka rënë në qetësi. Është e qartë që ky konstatim mund të verifikohet në bazë të lidhjes që keni. Ai që është beqar nuk po gjen dot dikë. Ai që është prej disa vitesh me një person nuk po shpreh të njëjtin afeksion, ndoshta i ka rënë dëshira. Ai që dashuron një person dhe nuk po ndryshon, po përjeton një periudhë të çuditshme. Shigjetari, ndryshe nga shenjat e tjera zodiakale, juve nuk duhet të prisni shumë për të shijuar yjet e mira të kësaj periudhe. Kështu që përpiquni të jeni pozitiv, sepse shpesh personat presin të verifikohen gjërat që po ndryshojnë për mirë. Ju jeni tip i duhur që sfidon gjithçka. Jeni pionier i zodiakut dhe nuk duhet të dorëzoheni. Briciapi, kjo është periudha ku jeni duke programuar shumë për ata që kanë disa qëllime për të shkurtuar brenda pranverës. Sot dhe nesër në raportet e familjes dhe dashurisë lexohet një rënje e vogël. Për shembull, do arrini në shtëpi mjaft të lodhur, merrni parasysh që të çoni deri në fund disa punë të lëna pezull. Ujori, sot dhe nesër keni një qiell të madh që flet për ndjenjat. Dikush mund të ndjehet i dashuruar, historitë që lindin tani janë të rëndësishme. I vetmi problem mund të lindë në rastin kur jeni çift prej shumë kohësh dhe fillon t'ju pëlqejë dikush tjetër. Përpiquni që ta kuptoni sa më mirë influencën tuaj në ambientin e punës. Peshqit, duke filluar nga sot e deri ditën e enjte, favorizojnë takimet, emocionet. Duhet të shfrytëzoni muajin shkurt, do të jetë muaj i rëndësishëm. Ai që ka një preokupim të madh puneje për shembull, mund ta çojë përpara me sukses, normalisht nëse keni kapacitetin e duhur. Ky është një muaj i rëndësishëm për të verifikuar ndjenjat në një lidhje. Miqtë e mi, shpresoj që ta keni ndjekur me vëmendje parashikimin e fatit si një nisje mbar për mëngjesin e sotëm. Ndërkohë do të kalojmë në një tjetër moment. Për të gjithë kuriozët do drejtojmë vëmendjen tonë tek almanaku i ditës për të zbuluar më tepër detaje, personazhe dhe ngjarje që kanë lidhje të ngushtë me datën e sotme, 14 janar. E ndjekim. Janar 2015, dielli ka lindur në orën 7:05 minuta dhe do të perëndoj në orën 16:35 minuta. Kohë zgjatja ditore do të jetë 9:29:38. Më 14 janar të vitit 83, para lindjes së Krishtit, ka lindur generali romak Mark Antoni. Ai ishte politikan romak, i cili luajti një rol mjaft rëndësishëm në transformimin e Republikës Romake nga një oligarki autokratike në perandorin romake. Ai ishte mbështetës dhe komandant ushtarak për Julius Cezarin gjatë pushtimit të tij në luftën me Galin e të tjerë. Më 14 janar të vitit 1875 lind filozofi Albert Schweitzer. Ai njihet si mjek, teolog, muzikant, si dhe misionar luteran. Në vegjëli ka patur probleme me leximin dhe shkrimin dhe ka luftuar për të mësuar. Ka qenë i mirë vetëm në muzikë, duke kompozuar dhe realizuar një himn vetëm 8 vjeç. Në vitin 1952 ka fituar çmimin Nobel për paqen.
Më 14 janar të vitit 1883 ka lindur stilisti italiane Nina Ricci. Edhe sot e kësaj dite, ekziston marka e njohur e parfumeve, aksesoreve dhe veshjeve Nina Ricci. Ajo kujtohet për shkak të stilit të saj të veçantë në realizimin e veshjeve. Lindi në Torino dhe u martua me kompozitorin italian Luigi Ricci në vitin 1904, duke u shndëruar kështu në Maria Ricci. Më pas emri i saj i artit ishte Nina Ricci. Fjala e urtë. Kur fjala del nga zemra, godet në zemër. Kuriozitet. Në Kin, qindra persona janë mbledhur rreth një roboti të veçantë, i cili gjendet vetëm në një qendër tregtare në provincën Liaoning. Një tur me madhe njerëzish kanë shijuar një performancë të veçantë dhe kanë pritur për të shërbyer secili në mënyrë të veçantë nga roboti. Pajisja elektronike tepër e sofistikuar me një pamje të këndshme shërben në mënyrë automatike pas një xhami transparent me formë argëtuese për të kënaqur klientët e pasticërisë. Roboti ka pamjen e një vajze të veshur me uniform gjyros dhe tepër tërheqëse për klientët, të cilët mahniten nga lëvizjet e saj të koordinuara dhe korrekte. Miqtë mia, ku jemi sërish së bashku, tani do të fillojmë me njëherë të lexojmë faqet kulturore të shtypit të shkruar për këtë mëngjes. Do të fillojmë me njëherë me gazetën e parë Shqiptarja.com. Në faqen 17 kemi një shkrim nga kolega jon Dhurata Hamzaj, Mirushka Bashi jap se në Shqipëri bashkjetojnë fet. Aktori, shfaqja për bashkjetesën mes besimeve rastësisht në kontekstin e ngjarjeve tragjike të Parisit. Bëhet fjala për monodramën që Mirushka Bashi lecnemi thot që është një koincidencë pikërisht me ngjarjet e Parisit të autorit franco-hebre Erich Manuel Schmidt. Do të shfaqet pas 10 ditësh në Gjenevë. Ndërkohë, vijojmë pak më poshtë, Gjirokastra përcjell me nderime aktorin Aristotel Stefani. Dhe nga letërsia, shkrimtari Ismail Kadare fiton çmimin e Jeruzalemit për vitin 2015. Kjo ka qenë faqja kulturore e gazetës Shqiptarja.com, do të kalojmë tani në gazetën Panorama. Në gazetën Panorama në faqen 20 lexojmë: Jurgashi, replik në kohë Cakranit, Noli mori vetëm 300 franga ari. Sipas kujtimeve të patriotit, qeveria revolucionit zbrazi arkën e shtetit. Një shumë prej 120.376 frangash ari u nda mes 52 personave që u larguan për në Itali. Ndërkohë, në faqen tjetër, Zogaj, përgjigje Xhelil Gjonit, mos jetoni me iluzione, publicisti reagon pas intervistës së ish sekretarit të partisë. E filluam me elit, por nuk e vazhduam, sot politika komode me format e krimit. Ndërkohë, u promovuan në Vlorë fillimet e Preç Zogajt, një libër për të kuptuar demokracinë që kemi sot. Këto kanë qenë shkurtimisht faqet e kulturës, ndërkohë ne do të kalojmë tani të ndjekim edhe një herë parashikimin e fatit horoskopin dhe më pas një hapësirë publicitare. Horoskopi ditës së sotme. Dashi, planeti afër ditës dhe i Mërkurit ju favorizojnë, Saturni dhe Jupiteri janë në një marrëdhënie interesante me njëri tjetrin, duke ditë shumë e fuqishme. Ose të keni një letër shumë të mirë në dorën tuaj, por fiton ai që gjithashtu ka kapacitetin më të mirë. Edhe raportet me të tjerët janë të rëndësishme. Demi, janë ditë interesante për të mësuar diçka në mënyrë graduale. Muajt e fundit të 2014-s ju kanë dhënë probleme me parat ose me punën, por po përpiqeni t'i rikuperoni. Keni nevojë për më shumë kohë për të mbyllur disa plagë. Binjakët, sot dhe nesër keni një hënë në një aspekt shumë të mirë me afërditën, Mërkurin dhe Jupiterin. Sigurisht që ky është një vit që sjell disa shkurtime. Ata që janë në punë në grup brenda pranverës mund të shkojnë diku tjetër për të punuar. Gaforia, do ndjeni tension të fortë që mund të vijë prej raporteve familjare, kështu që tregohuni të matur me prindërit dhe me njerëzit që keni afër.
Dy ditë shumë të mira për të folur rreth dashurisë. Nëse keni nisur një misi e cila mund të kthehet në diçka më shumë, kjo diçka do ndodh brenda muajit nëse ka për të ndodhur. Luani, në fund të këtij muaji do nis për ju një vit i madh. Jupiteri do t'ju sjell tashmë një ndryshim në punë, në zyre të tjerë. Nuk keni pse të mendoni për situata skandaloze, por dikush prej jush ka përmirësuar edhe sikur vetëm për pak atë çka nga viti i kaluar duket se nuk do të ndryshonte kurrë. Virgjëresha, sot dhe nesër do të shpenzoni disa para. Saturni ka nisur një tranzit pak polemik, por kjo nuk do të thotë që gjërat nuk shkojnë mirë. Madje 2015 do ju ofrojë Jupiterin në anën tuaj. Ky është viti ku do hiqni dorë nga gjërat që nuk ju shërbejnë dhe marrëdhëniet që nuk ju pëlqejnë. Edhe në ambientin e punës, nëse keni rënë në qetësi për shumë kohë, është e drejtë që tani doni të nxirrni kokën. Peshorja, sot hëna vjen në shenjën tuaj, sot dhe nesër favorizojnë takimet e dashurisë. Një projekt i madh që Peshorja duhet ta kishte përfunduar prej 2 vitesh, më në fund po merr formën e duhur. Është e qartë që kjo gjë varet nga mosha juaj dhe nga vendi ku jetoni. Shpesh ai që jeton në një qendër të vogël ka më pak mundësi për të takuar njerëz në krahasim atë që jeton në një qytet të madh. Akrepi, në këto ditë dashuria ka rënë në qetësi. Është e qartë që ky konstatim mund të verifikohet në bazë të lidhjes që keni. Ai që është beqar nuk po gjen dot dikë. Ai që është prej disa vitesh me një person nuk po shpreh të njëjtin afeksion, ndoshta i ka rënë dëshira. Ai që dashuron një person dhe nuk po ndryshon, po përjeton një periudhë të çuditshme. Shigjetari, ndryshe nga shenjat e tjera zodiakale, juve nuk duhet të prisni shumë për të shijuar yjet e mira të kësaj periudhe. Kështu që përpiquni të jeni pozitiv, sepse shpesh personat presin të verifikohen gjërat që po ndryshojnë për mirë. Ju jeni tipi i duhur që sfidon gjithçka. Jeni pionieri zodiakut dhe nuk duhet të dorëzoheni. Briciapi, kjo është periudha ku jeni duke programuar shumë për ata që kanë disa qëllime për të shkurtuar brenda pranverës. Sot dhe nesër në raportet e familjes dhe dashurisë lexohet një rënje e vogël. Për shembull, do arrini në shtëpi mjaft të lodhur, merrni parasysh që të çoni deri në fund disa punë të lëna pezull. Ujori, sot dhe nesër keni një qiell të madh që flet për ndjenjat. Dikush mund të ndjehet i dashuruar, historitë që lindin tani janë të rëndësishme. I vetmi problem mund të lindë në rastin kur jeni çift prej shumë kohësh dhe fillon t'ju pëlqejë dikush tjetër. Përpiquni që ta kuptoni sa më mirë influencën tuaj në ambientin e punës. Peshqit, duke filluar nga sot e deri ditën e enjte, favorizojnë takimet, emocionet. Duhet të shfrytëzoni muajin shkurt, do të jetë muaj i rëndësishëm. Ai që ka një preokupim të madh puneje për shembull, mund ta çojë përpara me sukses, normalisht nëse keni kapacitetin e duhur. Ky është një muaj i rëndësishëm për të verifikuar ndjenjat në një lidhje. Që kthehemi këtu në hapësirën tonë të temës së ditës ose të argumentit të ditës. Në fakt, sot pritet që kolegji zgjedhor të shprehet në lidhje me kërkesën e 129 njësive vendore për mbajtjen e një referendumi kundër ndarjes së re administrativo-territoriale. Në lidhje me këtë temë dhe me pikpyetjet që shfaq dhe që lindin më pas, ne kemi të ftuar këtu në hapësirën tonë zotin Kristaq Kume, ish kryetari i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Mirëmëngjes zoti Kume, faleminderit që jeni këtu. Mirëmëngjes. Besoni që do të ketë një referendum për zgjedhjet vendore në vend, në opinionin tuaj? Shdo, që ti përgjigjesh a prima vista kësaj pyetje, duhet të marrësh shumë përsipër, në kuptimin që, dhe sepse, jemi në kushtet kur kjo çështje është në dorë në një trupe gjykuese, dhe që në varësi të vendimit që do të marri kolegji zgjedhor, pas kësaja mund të shtrohet pyetja, mirë të shpehet, të ketë apo jo, dhe mund si të djetë se si të do tjenë dy në qofë se kolegji zgjedhor nuk do të pranoj kërkesën e Partisë Socialiste, çështja mbetet të hapur dhe procesi besojnë do të vazhdoj akoma dhe në këto kushte nuk, prapë nuk jepet do të përgjigja, po ose jo, por në qofë se kolegji zgjedhor do të pranoj kërkesën e Partisë Socialiste, që është jam bjullet, nuk do të ketë. Mendoni në qofë se kolegji zgjedhor e rëzon kërkesën e Partisë Socialiste, a mundet që Komisioni Qendror zgjedhor në kushtet me 4 antar të shpërndaj formular për referendum në njësit vendore, a ka një vendim të cilësuar për këtë gjë? Në qofë se do të referohesh asaj që ka është parashikuar në
pjesën për referendumet në kodin zilor të Republikës së Shqipëris, problemi nuk është kaq i thjesht, sepse vet ligji zilor e ka thjeshtuar goxha, gjithë të tilë. Ta sjaroj pak. Pa tjetër. Komisioni që ndorë i zilë në rastet kur paraqitet një kërkes nga një grup një nisëvëtarësh për referendum të përgjithshëm ose referendum vendor, duke referuar asaj çka e detyron ligji zgjedhor, vetëm ju jep atyre pa vendim bile. Nuk thuhet që duhet të vendosin nëse duhet ju japi, as duhet ju japi nisëvëtarëve formularët për të mbledhur firmat. Kështu është shkruajtur. Po. Nga ana tjetër, mëtej, pasi nisëvëtarët kanë paraqesin në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve formularët për katës, vetëm në këtë moment, kodi zgjedhor e vendos Komisionin Qendror të Zgjedhjeve në kushtet e marrjes së një vendimi për të pranuar ose mos pranuar kërkesën. Por, edhe këtu është e rëndësishme të theksohet që këtë vendim Komisioni Qendror i Zgjedhjeve duhet ta marrë vetëm dhe kryesisht mbështetur në rregullsinë e dokumentacionit të paraqitur dhe jo lidhur me çështjen. Po. Kjo gjë është e shkruar kështu në kod në rastin e referendumeve të përgjithshme. Po. Sa i takon referendumeve lokale, kodi zgjedhor nuk merret në të njëjtën formë si për rastet e referendumit të përgjithshëm, por thotë që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve është i detyruar që të zbatojë për aq sa ai e vlerëson se është e mundshme, për aq sa ai e vlerëson se është e nevojshme, të njëjtat procedura me ato që zbatojnë në rastin e referendumeve të përgjithshme. Pra, në zbatim të kësaj kërkese të kodit zgjedhor, edhe në rastin e referendumeve lokale, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve me një kërkesë të 12 të një grupit 12 i pajis këta me dokumentacionin për katës, duke u mbështetur vetëm në rregullsinë e prezantimit të kërkesës dhe jo në thelbin e kërkesës. Po. Dhe pasi grumbullohen, pasi këta paraqesin dokumentacionin, edhe një herë në rastin e referendumeve lokale, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve merr vendimin për ta pranuar ose jo, mbështetur në gjykimin që bën mbi rregullsinë e dokumentacionit. Pa. Pra unë nuk shoh, po të thirrish strik ligjit, po. Ligjit unë nuk shoh. Vend për tu iniciuar për të futur kolegji zgjedhor në kuptimin e asaj çka dhe kur kërkohet që ky kolegj të aktivizohet. Për sa kohë që deri sot nuk kemi në kushtet e një vendimarrjeje, sepse nuk e detyron ligji Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, po jemi në kushtet kur Komisioni Qendror të Zgjedhjeve ka filluar të plotësojë kërkesën. Po. Ka shpërndar. A duhet apo jo, më tej, të vepronte ndryshe Komisioni Qendror të Zgjedhjeve, ose në qoftë se jo, Komisioni Qendror të Zgjedhjeve të tjerë që vërtet mund të angazhohen, për mendimin tim, po. Dhe kjo, sepse edhe një e theksoj, ligji, kodi zgjedhor, është goxha i pa përpunuar. Pra ka probleme në këtë pjesë. Dhe duke qenë i tillë, është e nevojshme për mendimin tim që të kërkohet, të eksplorohen mundësirat për ta bërë një kërkesë të caktuar për referendumin vendor, po, sepse për referendumet e përgjithshme, diçka e ka zgjidhur, detyron përfshirjen në pranimin apo jo të kërkesës për një referendum të përgjithshëm, edhe të organet e tjera si që gjykata kushtetuse. Kurse në rastin e referendumeve vendore nuk e detyron ligji përfshirjen e gjykatës kushtetuse. E, në këto kushtet, duke qenë se jemi në tilla kushte, unë do thosha që ka vënë që i interesuar, një palë interesuar, të mund të kërkoj gjykime mbi thelbin e gjës, mbi thelbin e kërkesës, edhe në rastin kur Komisioni Qendror i Zgjedhjeve
nuk e realizon këtë gjë. Si që jemi në kushtet e sotme, kur majoranca aktuale ka kërkuar këtë tek gjykata, tek kolegjis zgjedhor, gjykatës apelit. Mendoni që ka kohë fizike Komisioni Qendror i Zgjedhjeve për të realizuar referendumin 3 muaj para mbarimit të mandatit, mos gabojt, pak në kështu që e parashikuar në ligj? Në qoftë se, gjithçka do të ishte, normalisht pra nuk do kishte pengesa nga shtrimi i kësaj çështje për të gjykuar jashtë dyrëve të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, pra në institucione të tjera, po ka kohë fizike për të bërë. Fakti që 50% e listave të zgjedhjeve duhet shprehen pro këtij referendumi brenda afateve të përcaktuara, a është një tjetër pengesë për mbajtjen e tij? Jo, nuk ka pengesë, përveç se unë nuk di që në ligjin për referendum, pjesën për referendumin në kodin zgjedhor të ketë një kushtëzim për përqindjen e pjesëmarrjes në rastin e një referendumi lokal ose referendumi. Si është shprehur konkretisht kjo pjesë? Duhet që të shprehen pro alternativës, ose jo alternativës, më shumë sa 50% e listës së zgjedhësve në njësinë, në njësinë e dhënë. Në njësinë e dhënë. Po jo pjesëmarrja. Edhe njëherë. Pra duhet diferencuar po kjo pjesë. Pra ka një dallim të tillë. Në qoftë se kolegji zgjedhor rrëzon kërkesën e Partisë Socialiste për vendimin e KQZ-s, cila do të jetë rrjedhja e procesit zgjedhor, si mendoni? Shkon, në qoftë se rrëzohet, do të thotë që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve do të shpërndaj, ose do të marri formularët, do të marri formularët dhe do të gjykoj mbi për pranimin ose jo të kërkesës mbi rregullsinë e këtyre formularëve. Megjithatë, në diënin time, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve është shprehur që nuk do të merret, dhe ligji nuk e detyron në fakt, nuk do të merret me thelbin e çështjes, por do t'ja kaloj për shqyrtim kësaj gjykatës kushtetuese. Për të shprehur. Unë pres jo vetëm kaq, po edhe në qoftë se Komisioni Qendror i Zgjedhjeve nuk do ta bëjë një gjë të tillë. Siç edhe e theksoj që ligji nuk e detyron ta bëjë një gjë të tillë. Sepse mund të shkohet për referendumet lokale tek gjykata kushtetuese. Në bazë të vlerësimit që do t'i bëjë vetë Komisioni Qendror i Zgjedhjeve nëse është e nevojshme dhe mundshme një plotësimi një kërkese të tillë në rastin e referendumit vendor, unë presë që majoranca të ankimohet për gjithë të proces në gjykatën kushtetuese. Pra ta aktivizoj sërish gjykatën kushtetuese që të shprehet ajo për kushtetueshmërinë e realizimit që të një referendumi vendor me subjektin për të cilin ai është kërkuar që të bëhet si i tillë. Ndërkohë që ne kemi një vendim pro të gjykatës kushtetuese për hartën e re territoriale, është korrekte kërkesa për referendum? Përgjigja për kësaj pyetje për mendimin tim duhet kërkuar diku ndryshe, më tepër se sa kaq. Unë do të thosha që jo vetëm në kushtet kur ka një vendim të gjykatës kushtetuese i cili është marrë me ligjin. Kemi parasysh fakti që gjykata kushtetuese është shprehur për ligjin. Në bazë të cilit është tashmë kemi një hartë të re territoriale administrative. Dhe është shprehur për ato që ligji është në pajtim me kërkesat e kushtetutës. Kurse referendumi, ose referendumet që janë kërkuar, nuk atakojnë ligjin. Nuk atakojnë produktin e ligjit, sepse është e pamundur që një referendum lokal të atakojë ligjin, një ligj ose pjesë të ligjit. Që këtu fillon dhe krijohet më njëherë gepi, hapësira e madhe edhe për diskutim. Pra, sa e bazuar është kërkesa e shprehur për të realizuar një referendum vendor, balë për balë faktit se qëfar ka në objekt në ti një referendum vendor dhe qëfar nuk mund të realizoj dot si i tillë referendumi. Nga kërkusit e referendumit vendor është thënë që jo, ne nuk kemi asnjë punë me ligjin. Pra ne nuk duhem të pyesim zgjedhësit e njësive tona nëse e pranojnë apo nuk e pranojnë ligjin i cili tashmë i cili nuk mund të jetë objekti i këtij referendumi, kjo dihet para dhe ata e dinë mirë. Por neve do t'i pyesim, ora jeni dakord që të ekzistojë apo mos ekzistojë njësia vendore? Pra kemi të bëjmë në jemi në një situatë që vërtet kërkon më njëherë të sqarohet, më njëherë të mirë kuptohet. Ta jep ndjesin që bëhet fjalë ndofta për të njëjtën gjë, por në forma të ndryshme, në forma të ndryshme sepse kur thua që ti pyesim, po s'merreni me ligjin,
ndërkohë pyetja ka të bëjë me produktin e këtij ligji. Megjithatë, e gjithë kjo çfarë bën për mua? E gjithë kjo bën për mua që pavarësisht se cila do të jetë rrjedha deri sot në rastin kur kolegji zgjedhor do t'i hapi dritën jeshile, apo pra nuk do të pranoj kërkesën e Partisë Socialiste. Çështja me domosdoshmë unë mendoj me domosdoshmë ka përshkuar po prap në dyert e gjykatës kushtetuese. E çon apo nuk e çon komisionin që ndorë zgjedhë, do të jetë majoranca që do ta shojë sepse jemi në këto kushte ka ku gjithçka mund të diskutohet. A në aspektin politik ka dy gjëra. Dhe që opinioni është i informuar, ose ka informacion të tillë, është i goditur me plot me informacion të tillë. Ka një qëndrim politik nga gjest, ndaj gjest, ka dhe një qëndrim formal të ftohtë juridik. Ndaj gjest. Po. Qëndrimi politik është i tillë, po. Unë si forcë politike më intereson për interesat e mia, absolutisht po, interesat e mia të cilat nuk as nuk i deklaroj si të tilla, por bile deklarohet të tjetër që plotësimi këtyre interesave, në qoftë se arrihet të bëhet, është në të gjithë plotësimi interesave dhe të gjithë të tjerëve, pra të gjithë shoqërisë, e tjera, e tjera, mbaj të qëndrim politik. Dhe këmbgul dhe gjej argumente nga më të ndryshmet, të cilët në shumicën e tyre, në përmbajtje në thelbin e vet, kanë vetëm arsyetime politike. Dhe zorëse mund të gjenden argumenta juridike në këtë rast. E, nga anë tjetër ka dhe një qëndrim juridik. Po. Pra, mbështetur mbi atë që ka prodhon ligji, kodi zgjedhor, kapitulli për referendumet, dhe që ka realizojnë institucionet që janë përgjegjëse për ta zbatuar kërkesën e dispozitave përkatëse. Kjo kërkon pas kësaja vendimarje, hap pas hapi, në qoftë se do ketë kundërshti për vendimarje në nivellet të caktuara, si që është rasti, qoftë se do ketë kundërshti për vendimarje në kolegjin zgjedhor të gjykatës apelit, natyrisht që do kalohet në një instancë tjetër që është gjykata kushtetuese. Zoti Kumo, ju e përmendët edhe pak më parë në përgjigjen tuaj për faktin që njësitë vendore pretendojnë se nuk atakojnë ligjin apo pjesë të tij, nëse i jepet e drejta e këtyre të fundit që të mbajnë një referendum, le të themi. Për faktin nëse duan të ekzistojnë apo jo. Ja jep ligji këtë të drejtë? Atëherë, po, e kanë këtë të drejtë, po kur është kjo drejtë? Është e parashikuar në kushtetutën e Republikës së Shqipërisë që përpara se të bëhet ndryshime të kufive të njësive vendore, duhet të merret me ndimi i shtetasve, që janë banorë të kësaj njësie. Pjesë e kësaj njësie vendore. Pjesë e kësaj njësie. Dhe këtu duhet të lexojmë me kujdes gjën. Kushtetuta thotë duhet të merret me ndimi, gjë që nuk thotë në mënyrë taksative pasaj që ndarja e kufive duhet bëhet vetëm si pas dhe në plotësim të mendimit të dhënë. Merret vendimi dhe pastaj veprohet mbi këtë bazë. Apo ndryshohet apo nuk ndryshohet, është tjetër gjë për ata që kanë të drejtën që të realizojnë me ligj ndryshimin, se ndryshimi edhe i kufive të një njësie bëhet vetëm me ligj. Nuk bëhet ndryshe. Gjëja e cila është goditur në këtë gjithë të proces të sotëm, apo ka pasur të bëjë me faktin që opozita nuk e ka pranuar si të realizuar këtë kërkesë të kushtetutës së Republikës së Shqipërisë. Pra, harta territoriale administrative e sotme nuk ka brenda saj të shprehur, të materializuar dhe mendimin e dhënë nga qytetarët e njësive të ndryshme vendore. Ky është pretendimi. Ajo që është bërë deri sot, ose që është pretenduar se është bërë deri sot, është një farsë tjera, ku di se çfarë. Ky ka qenë pretendimi dhe në thelb, ajo që kërkohet, po ta lexosh, ta shofësh me vëmendje atë që kërkohet në të realizohet nëpërmjet referendumit vendor, është pikërisht plotësimi i kësaj gjë që sipas iniciuesve të referendumit vendor nuk është realizuar ashtu siç duhet dhe siç e kërkon kushtetuta gjatë procesit të ligjbërjes, i cili pati si produkt të tij hartnëri territoriale administrative. Pra, njësitë vendore, të cilat kanë kërkuar referendumin, kanë kërkuar në emër të kësaj gjëje që duhet që të merret mendimi i ynë. Po, duhet të ekzistojë. Pra, ajo çka duhet ishte bërë përpara miratimit të ligjit. Për mendimin tim, sot, në kushtet kur kemi të shprehur gjykatën kushtetuese të Republikës së Shqipërisë, e cila është shprehur pikërisht mbi këtë ankesë, faktin që ligji ose reforma, harta e re, ka apo se ka brenda plotësimin e kësaj kërkese të kushtetutës, a është në kundërshtim me këtë kërkesë të kushtetutës, e bën të vështirë, dhe ajo të ka thënë që jo, nuk ka kundërshti,
e bën të vështirë pas kësaj, edhe vetë formulimin e kërkesës. Me gjitha të, edhe njerë, gjithë shka e që ka ndodur dhe shtashi, është që ka ndodur dhe shtashi, është pjesë e sjelljes politike ndaj problemit, e drejt e kujdo për ta bërë, dhe produkt, mundësi për të zhvilluar si e tilë, e ardhur nga fakti që ligji ka poshtëllëqe goxhatë mëdhaja, që naturisht është në të drejtën e kujdo që poshtëllëqe t'i përdori. Si pas jush, pra ky është momenti ndoshta ku çalon aspekti ligjor dhe i paqartë. Si mendoni, kush janë skenarët që luhen pas kësaj kërkese? Kush përfiton nga kjo lojë? Edhe ky është një gjykim politik pas saj, kush përfiton nga kjo lojë. Dhe natyrisht e parë në planin politik, kemi dy krah, opozitën dhe mazhorancën, të cilat kanë dy alternativa, dy qëndrime të tyre ndaj çështjes, dhe në qoftë se zgjidhja që do t'japi kolegji zgjedhor, zgjidhja që do t'japi gjykata kushtetuese, në qoftë se do të rishkojë përsëri çështja atje, po natyrisht do të lexohet direkt me njerëz se në interes të kujt do të jetë, të opozitës apo të mazhorancës. Në qoftë se referendumet vendore nuk do të zhvillohen si e tillë, atëherë jo se do të fitoj për mua mazhoranca pik në një gjë të tillë, po sepse pretendohet nga pala tjetër, në fakt. Sepse jo, në këtë përplasje politike jo se do të fitoj pik, sepse në fund fundit nuk se në qovë se do të ishte bërë e gjitha kjo gjë në funksion të realizimit të një situate që zgjidhja saj do të më krijonte mua favore politike, por mendimin tim atëherë gjitha kjo do të ishte jo normale në ballë për ballë interesit të përgjithshëm. A në të kundërtën, në qovë se do zhvillohen referendumet vendor, natyrisht politikisht opozita do të fitoj goxha, dhe procesi i arshëm jo se nuk do të realizohet. Dhe kjo ka rëndësi të kuptohet mirë. Procesi i arshëm do të realizohet, por produktet që mund të rrjedhin nga ky proces pastaj do të kalojnë në një kalvar të tërë gjykimesh juridike të pranohen apo mos të pranohen. Përveçse, situata që krijohet në rastin kur do të kërkohet që të bëhet referendumet vendore dhe do të këmbgulet që referendumi zgjedhjet për organet e pushtetit vendor të bëhen në atë datë që tashmë është dekretuar, natyrisht do të kryej goxha përshtillime dhe probleme në zhvillimin e gjithë këtij procesi. Unë presi në qoftë se do të ndodhemi përpara një situatë të tillë kur të kërkohet që të zhvillohen referendumet vendore, ndoshta mund të kërkohet pasaj edhe shtyrja e datës së zgjedhjeve, gjë që e fut procesin zgjedhor në rrugë që koha do të na tregojë se si dhe koha do të na thotë se çfarë duhet të themi për ta pastaj. Zoti ku me ju vetë, a keni rezerva për ndarjen e re territoriale? Shikoj, unë kam thënë herë të tjera, në qoftë se ndarja e re territoriale është bërë duke patur parasysh një hartë territoriale të mazhorancës dhe është kërkuar një përputhje e tillë, natyrisht të tilla përputhje edhe gjën, por në qoftë se në tërësinë e saj është bërë e tillë, kjo për mua nuk mund të quhet një rajtitje, po një gabim goxha i madh i mazhorancës. Se sa e vërtet është pretendimi, se sa e vërtet është pretendimi që ka opozita e sotme, që ne nuk kemi një hartë teritoriale administrative, por kemi një hartë elektorale. Ndarë kjo si pas interesa politike të partisë. Kemi një hartë elektorale, se sa që ndronë kjo kërkon analiza për mua, nuk është thjesht për të thënë. Nuk jepet me një përgjigje thjesht. Përvesh pasaj, le të shohim se çfarë do të sjellë edhe votuesi shqiptar, pra si do të jetë produkti i votuesit shqiptar. Mos harrojmë të mbash qëndrime të tilla, në rastet kur do të formulosh dhe do të miratosh një ligj jetëgjatësia e cilit duhet të jetë goxha e madhe, jo pak se sa 10-20 vjet, apo siç edhe ka qenë harta e mparshme, është dritë shkurtësi politike. Shembull, njësi zgjedhore të cilat kanë qenë dukshëm të një krahu të caktuar, pas disa proceseve zgjedhore kanë votuar në krahun tjetër. Dukshëm kanë votuar në krahun tjetër. Dukshëm në krahun tjetër, le të marrim rastin e Kavajës. Po. E kështu më radhë. Shumë evidente, po ka dhe zona të tjera. Ka të tilla, atëherë të ndërtosh një hartë territoriale administrative, e cila si e tillë është një produkt që afekton shumë jetën e shqiptarëve në përgjithësi, vetëm për interesat e tua politike, kjo është dritë shkurtësi në mirë qeverisjen e vendit. Dhe fundit fare, fakti që kjo reformë është miratuar pa konsensusin e opozitës, fakti që opozita sigurisht ka munguar në parlament, a e vënë në pikë pyetje gjatësinë e kësaj reforme? Shiko, edhe opozita ka qenë dakord që të realizohet
një reform, pra të bëhet një ndarje, një hartë e re. A pasaj se si do të ishte kjo hartë, opozita uftuat merrte pjesë, nuk mori pjesë, zgjedhja e saj politike më zorë se mund të ndodhi nesër, kur majoranca tjetë, opozita sot me tjetë majorancë, do të merret me këtë ligj zgjedhor. Edhe njërë kjo për mendimin tim, për faktin se elektorati është dinamik, është i ndryshueshëm. Dhe të realizosh ndryshimet të tilla, të cilat edhe njërë në këmgull, ka një produkte me efekte shumë të mëdhaja në jetën njerëzve, nuk mund të bëhet kjo loj e majorancave të radhës. Po. Zoti Kume, unë i falenderoj shumë për gjitha mendimet tuaja, shpresoj vlen për të parë, shpresoj që gjërat të shkojnë në të mirë të njerëzve, sepse gjithmonë kur flasim për këtë çështje, ju dhe vetë e thatë, gjykimet dhe rezultatet janë të shprehura politikisht, ndërkohë që ne kërkojmë një lloj tjetër shprehje. Faleminderit që ishit këtu, ju uroj punë të mbarë dhe shpresoj të kemi dhe biseda të tjera bashkë. Miqtë e mi, dhe unë i falenderoj që na ndoqët në argumentin e ditës së sotme.